Përshëndetje nga studia lajmeve të dashur teleshikues të televizionit 3 si zakonisht do të përcjellni edicionin informativ. Lajmet do t'i fillojmë me më të reja që ka ndodhur në vendin tonë. Kryetari i shtetit Stevo Pendarovski me rastin e ditës së gjuhës maqedonase 5 majt, e cila me vendim të qeverisë është pallur në vitin 2019, deklaroi se kemi obligim që gjuha maqedonase, gjuhën e Konevski, Shëpovi dhe Janevski, të cilët janë edhe themeluesit të gjuhës letrare, ta mbrojmë dhe ta trajtojmë si të tillë. Kjo është një e drejtë e njeriut, e drejtë e përcaktimit, tha Pendarovski. Instituti për gjuhën maqedonase Krste Misirkov për ditën e gjuhës maqedonase do të organizojnë ngjarje ku misafirët do të jenë studentë të gjuhës maqedonase dhe letërsisë maqedonase nga Universiteti Shën Kirili dhe Metodi në Shkup dhe nga Universiteti Tetovësi dhe Nxënësit e Gjimnazit Nikola Karev në Shkup. Shëba në bazë të palësh e bisedoj me Bulgari dhe Macedonin e Veriut për të zgjidhur konteksti në mes tyre, pasi është koha që Shkupi dhe Tirana të filloj negociatat për antarësimin në Bashkimin e Europian. Kështu theksojnë nga Departamenti Amerikan i Shtetit. Sekretari shtetëror Anthony Blinken dhe Ministri për Punët e Jashtme i Francës Jean-Yves Le Drian në bisedën telefonike javën e kaluar bën thirrje për përjashtësimin të procesit. I pyetur nga EIM për të zbuluar detaje dhe afatet në lidhje me këtë, zëdhënësi Net Pricet dje tha se vazhdon inkurajimi sikurse i Bullgarisë po ashtu edhe Maqedonisë së Veriut për të zgjidhur çështjet dypalëshe. Nuk do të zbuloj detaje rreth negociatave, tha Price. Ai theksoi se Shtetet e Bashkuara kanë qenë prej kohësh mbështetës të fortë integrimit të Maqedonisë së Veriut dhe Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Mesazhi i Goce Delcevit është një mesazh me efekte humanitare botërore. Ai tha se botën duhet ta kuptojmë më si fushë për gara kulturore. Ai po ashtu angazhua për një shtet të pavarur të Maqedonisë, që ishte de facto një mesazh shumë përparimtar në nera Ballkan. VMR DPMNE përmes një kumtese ka njoftuar se në mbledhjen e mbrëmjes së djeshme të Komitetit Ekzekutiv është vendosur që nga 10 maj kjo parti të organizojë bllokadë aktive në kuvend. Nga VMR DPMNE përheqjen e këtij vendimi kërkon që të organizohet takimi liderëve të partive ku do të caktohet data për zgjedhjet të parakoshme parlamentare. Komuniteti Ekzekutiv i VMR DPMNE ka bërë vendim për bllokadë aktive të kuvendit nga 10 maj. Pushteti ka edhe 5 ditë për të rishikuar sjelljen. Kovacevski ka kohë të mjaftueshme deri në 10 maj për të ndryshuar mendjen dhe për të filluar edhe organizimin e një takimi të liderëve me qëllim që të caktohet data e zgjedhjeve, thuhet në njoftimin e VMR të pamënes. Nëse të më thonë se ato janë parti e përzjedhur dhe do të të kalojnë të gjithë blokatat e paralajmëruara nga VMR të pëmëne. Në kohën e krizës më të madhe ekonomike dhe energjetike që pas luftës së dytë botërore, kur kuvendi duhet të sjellë vendime të shpejta dhe efikase për qytetarët, imagjinoni Hristian Mickovski paralajmëron blokatat të reja. Nëse të më është parti e përgjithshme dhe me çdo kusht me të gjithë partnerët shoqëror të arsyeshëm dhe do të tikaloj bullkatat e Mickovski dhe VMR të pëmnesë, kriminale, thonë ka lësë të mëja. Këto ishin më të reja që kanë ndodhur në vendin tonë, e lajme do t'i vazhdojmë me aktualitete që kanë të bëjmë me rajonin tonë. Djeti Ibra si përfaqësuesi Republikës së Maqedonisë së Veriut dhe IF si përfaqësuesi Republikës së Francës në shkruajtën memorandum për bashkëpunim në shumë sfera. Si që informoi kryetari Dibre Sekuran Duka edhe nën kryetarja e komunës IF Amfine Renov, bashkëpunimi do të jetë në shumë sfera edhe atë në mbrojtjen e ambientit jetësor, kulturës, sektorit për rini, pushtetit vendor, shoqëri, turizmi dhe parazia gjinore. Faktikisht, në bashkëpunimin e deritashëm që ka filluar para 13 viteve, është vlerësuar se kanë arritur rezultate shumë të mira nga viti 2009, kur filloi dhe bashkëpunimi e deri me fillimin e pandemis, janë realizuar shumë projekte me përkrahje të programeve nga Unioni Europian. Përfaqësuesit e Diprës dhe IF vlerësuan se ky bashkëpunim do të vijojë dhe të jetë efektiv. Dukshëm është se bashkëpunimi zgjerohet tani edhe në sferën e turizmit dhe barazisë gjinore, kështu që pritet projekte të mira në të cilën do të përfshihen banorë nga të dy komunat.
Dje në salën e madhe sportive në komunën Mavrovo-Rostush, u mbajt manifestim i kushtuar shënimit të themelimit të komunës Mavrovo-Rostush. Në salën e sportit, e cila ishte e mbushur me banor nga kjo komunë, morën pjesë edhe deputetja Belkize Zeqiri, drejtori Agjencionit për pasurit të konfiskuar Afaton Hasani, kryetarja e këshillit Teuda Bajrami dhe përfaqësues të institucioneve dhe kompanive që veprojnë në komunën Mavrovo-Rostush. Administratori qeveritar Medat Kurtovski në fjalimin e tij tha se me themelimin e komunës Mavrovo-Rostush janë realizuar një numër i madh i projekteve. Faktikisht themelimi i komunës si e pavarur mundësoi që ajo të ecë më shpejt në krahasim me të kaluarën. Me mbështetjen e qeverisë së Maqedonisë të Veriut janë realizuar shumë projekte në sferën e infrastrukturës, por edhe projekte për zhvillimin e turizmit. Edhe gjatë këti viti, tha ai, presim realizimin e shumë projekteve të tjera, me çka do të përmirësohet jeta e popullatës në vendet rurale. Në solemnitetin u ndan edhe mirënjohje për institucionet, kompanit, por edhe individë të cilët kanë dhënë kontribut për zhvillimin e komunës. Gjithashtu mirënjohje u ndan edhe për nxënësit më të mirë të shkollave dhe garave sportive. Në solemnitet më pas vijoi programi kulturor-artistik në të cilën morën pjesë një numër i madh i përfaqësuesve të shoqërive nga shkollat të Skudrinjës, Rostushit, Zhirovnicës dhe të Mavrovës. Para publikut u prezantuan edhe artistë estradës. Rreth një muaj në Tibër dhe qenë të zhup, situata epidemiologike është shumë e mirë me COVID-19. Drejtori i spitalit të përgjithshëm në Tibër Bakia Lili për televizionin 3 deklaroi se edhe oficialisht është mbyllur COVID-qendra në Tibër. COVID-qendra ishte e hapur para rreth 2 viteve për shkak të paraqitjes së pandemisë COVID-19. Alili për televizionin 3 tha se spitali modular që ndërtua me qëllim që të jetë COVID-qendër, definitivisht do të jetë për njësi për vaksinim të popullatës. A i tha se në COVID-qendrën edhe mëtej mund të realizohet vaksinimi për mbrojtjen nga COVID-19 edhe atë si me dozën e parë, të dytën dhe të tretën. Të theksum se COVID-qendra ishte hapur në repartin për sëmundje të brendshme, e tani faktikisht të rësisht është dezinfektuar dhe punoj për adaptimin e të rësishëm për nevojët e njësis të repartit për sëmundje të brendshme. Si që është e njohur tani më një kohë të gjatë realizuaj sanimi dhe adaptimi i shëtitoris në Tibër. Si pas kuretarit të komunës e Kuranduka, pas asfaltimi të rrugës për automjete ku ka edhe si përfaqje të saktuara për parking, vendosjen të kandelabrave, mbjelljen e druve, dekoratim nga lloji qeshia japoneze, në afat për 10 ditësh do të vendosen rrethore metalike me qëllim që të mos mundësohet parkimi automjeteve në tretuaret. A i tha si parkimi automjeteve në trotuare është e përshtatshme dhe tha se ditët në vijim do të vendosen rrethore mes trotuareve dhe rrugës e asfaltuar. Gjithashtu si pasi do të vendoset edhe signalizimi i ri horizontal pasi që e njëta në këtë rrugë frekuentuese është fshirë. Projekti në tërësi është finansuar nga buxheti komunës për shkak të mos respektimit të parimeve në trotuaret e shëtitores të qytetit e cila është e gjatë rreth 300 metra, qytetarët përballen me probleme gjatë shëtitjes në qendër të Dibrës. Karate klubi Dibra, në të cilën janë antar mbi 90% e karatistëve nga klubi më parshëm Uraniku, filloi me regjistrimin e karatistëve të rinj edhe ato të moshës mbi 6 vjet. Siç na informoi njeriu i parë i klubit dhe trajneri Durin Paçuku, klubi çdo ditë realizon trajnime në sallën e sportit të gjimnazit 28 nëntori. Regjistrimi është çdo të hënë, të mërkurë dhe të premte me fillim nga ora 19 gjatë orës 20 në sallën e gjimnazit të Dibrës. Edhe pas regjistrimit në këtë klub, sukseset të këtij klubi të karatistëve është shumë i suksesshëm. Siç informoi Paçuku, gjatë muajit të fundit, karatistët dibran u kthyen nga Kosova dhe Shqipëria me shumë medalje. Shikues të respektuar, kjo ishte e tëra që këshim përgatitur për këtë edicionin informativ. Ju falimderoj për vëmendje, ju uroj shikim të këndshëm, bashkë, miru pafshim.